Kosova dhe Bashkimi Evropian filluan sot negociatat për marrëveshjen e stabilizim asociimit me takimin e parë që u mbajt në Prishtinë. Të dyja palët presin që negociatat përfundojnë deri në pranverën e vitit ardhshëm. Autoritetet në Kosovë e vlerësuan shumë të rëndësishme përfshirjen e Kosovës në këtë proces, duke cilësuar hapjen e negociatave si një moment historik për vendin që aspiron integrimet evropiane. Nga Prishtina njofton korrespondenti i Zyrit Amerikës Leonard Sheu. Kosova dhe Bashkimi Evropian filluan sot negociatat për marrëveshjen e stabilizim asociimit. Sipas parashikimeve, negociatat duhet të përfundojnë deri në pranverën e vitit 2014 me synimin që marrëveshja të nënshkruhet në verën e ardhshme. Në hapje të takimit të parë në Prishtinë, kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi tha se nga ky qast Kosova po nis rrugtimin e saj të sigurt drejt Bashkimit Evropian dhe se marrëveshja do të jetë themel i marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Bashkimit Evropian. Ky moment përputhet plotësisht me vizionin strategjik të shtetit tonë për të qenë antar i Bashkimit Evropian dhe NATO-s. Ndërsa Bashkimi Evropian sot po përmbush premtimin e bërë ndaj Kosovës duke ofruar një perspektivë të qartë të antarësimit dhe kështu po vendos shtetin e Kosovës në nivel të barabartë me të gjitha vendet e rajonit. Marrëveshja stabilizim asociimit do të jetë marrëveshja formale gjithëpërfshirëse ndërmjet shtetit e Kosovës dhe Bashkimit Evropian, deri në aktin e antarësimit të shtetit e Kosovës në Bashkimin Evropian. Ndërsa udhëheci i negociatave i Bashkimit Evropian Just Korte tha se ky proces ka të bëjë edhe me mundësinë dhe synimin për të përmbushur detyrimet që dalin nga kjo marrëveshje. Ai tha se kjo ngjarje është historike dhe se Kosova ka bërë hapa përpara në rrugën e saj evropiane. First and foremost, all the important reforms that have been done, the ones that were listed in the different documents. E para pothuajse të gjitha reformat e rëndësishme që janë bërë, ato që janë të shënuara në dokumentet e ndryshme që janë miratuar nga Bashkimi Evropian, reformat në fushën e sundimit dhe ligjit dhe të ekonomisë dhe sigurisht edhe të dialogut mes Prishtinës dhe Beogradit, që është një moment jashtëzakonisht i rëndësishëm në këtë proces, tha zoti Korte, duke nënvizuar se mbajtja e zgjedhjeve lokale të 3 nëntorit është kurora në rrugën e këtij procesi. Kosova kishte ngecur në këtë proces për shkak të mungesës së konsensusit brenda Bashkimit Evropian, 5 vende anëtare të cilat vazhdojnë të mos e njohin pavarësinë e Kosovës. Ndërsa tani është arritur pajtime që kjo marrëveshje të mos ketë nevojë të ratifikohet nga parlamentet e shteteve anëtare, siç ka ndodhur me vende tjera. The Commission is negotiating on behalf of the European Union. Actually, we're together negotiating with the High Representative. Komisioni Evropian është duke negociuar në emër të Bashkimit Evropian. Në të vërtetë ne jemi duke negociuar së bashku me përfaqësuesin e lartë të Bashkimit Evropian Zonjën Ashton dhe ne jemi duke negociuar në emër të 28 vendeve anëtare dhe kjo e bën procesin natyrisht mjaft të ndërlikuar në anën time. Por shpresoj që vendet anëtare janë plotësisht pas kësaj, ata më kanë autorizuar që të vi këtu sot për të nisur negociatat dhe ata do të jenë me ne gjatë gjithë këtij procesi, tha zoti Korte. Bisedimet me Serbinë ishin ato që siguruan fillimin e këtyre negociatave dhe Komisioni Evropian e ka cilësuar vitin 2013 si periudhë historike për Kosovën për shkak të marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, të arritur në bisedimet e ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.